si me duar drogitje, ndërkohë kanë filluar duar drogitje për astrologe më të famshme në Shqipëri, Meri Sheu, i cila ka zënë vend ndërkohë në studion tonë, në këndin, ku ne zakonisht dëgjojmë pikërisht mesazhet e hyjeve që Meri Sheu na përcjell. Mirëseerdhe tash. Përshëndetje. Faleminderit. Ju uroj një javë të mbar. Si do të jetë kjo javë, një fjali për të si me shenjat. U fut afërdita në akrep, natyrisht do ndihmoj shumë në pasion, në dashuri, sidomos këto shenjat e ujit, jo akrep, jo peshk, jo gafore, por do kenë ndikim të madh tek katër këndshi, akrep, dem, luan, ujor. Këtu do luhet pjesa më e madhe e vendimeve në çështjet erotike ose personale. Dhe kemi dy lidhjet bukra planetësh, është Mërkuri me Jupiterin, Mërkuri në Bricjap me Jupiterin në dem, dhe nga data 8 do na japi një relax shpirtëror para se Mërkuri të kthehet i kundërt pastaj mbas datës 10 dhe aty të shikojmë çfarë do shikojmë. Okej, okay, le të marrim shenjat në radhë dhe të shohim se sa vjen. Merr secila prej tyre, ta nisim me shenjën e parë, janë dashët. Dhe shohim që dashët kanë marrë 3 yje nga Meri. Po, janë me 3 yje dashët sepse fillojnë dhe përqendrohen në qëllimet e tyre, ekonomi, anë shpirtërore, por kemi një gjë të bukur në lidhje me një vendim pune dhe karriere nga fundi javës nga data 8, të shohim sa do ta shfrytëzojnë dashët. Teta është e premte që po, orienton. Po, aty 8 në fund javë, po aty marrë një energji pozitive, Mërkuri në Bricjap me Jupiterin në Dem marrë një revansh ekonomik dhe një lajm mirë pune. E qartë. Demot, demo, vetëm dyje demo. Po ju futet afërdita përballë shenjës së tyre dhe unë mendoj që demot rrezikojnë shumë nëse nuk janë të kujdesshëm në marrëdhëniet në çift dhe në bashkëpunimet e rëndësishme, sepse u kërkohet më shumë vëmendje, më shumë përqendrim, më shumë stabilitet ose ka një ngërç aty që do përballen. Kështu që demot ta shikojnë me sy të mirë këtë gjë. Por edhe për këtë demi, ajo Jupiteri në dem me Mërkurin në Bricjap do bëj një lidhje të bukur dhe jep një lajm mirë ligjor ose udhtim të këndshëm. Vetëm binjakët. Vazhdoj me binjakët, pak me atë opozicionin, por dhe këta do kenë një fat në ekonomi nga data 8, por afërdita në akrep u jep një avantazh lidhje me punën, ndoshta këta do po të bëjnë një punë që e duan dhe kanë pasion. Fillojnë një flert në punë, të shohim a do vej mirë ky flerti që këta fillojnë në punë. Kishim dhe kombëtare në shenjën e binjakëve, ajo që ndodhi mua m'pëlqeu shumë dhe isha me ato skuadra në maksimum. Dhe shkojmë te gafore. Gaforia, do të kemi kohë për t'i komentuar ato rrugës. Gafore 3 yje. Gafoja me 3 yje është një fazë shenjës së ujit që favorizohet. Nga afërdita do fillojë një reflekset e mira për sa i përket njohjeve, kontakteve erotike, të paktën po e bëjmë një javë erotike, romantike. Pastaj edhe në një marrëveshje e mirë në fundjavë mund të luhet ose mund të luajë një rol të rëndësishëm për gaforet. Pas gaforeve vi luanët. Luanët kanë marrë 4 yje. Është një shenjë që vëmendja kryesore do shkojë te karriera, është një javë shumë e fuqishme, karriera duhet e fuqishme, po dhe në jetën personale do arrin atë çfarë kanë ëndërruar. Pra presupozohet që kjo javë t'i japi këtë stimul të mirë. Dhe afërdita në akrep u jep një mirëqenie familjare, bashkëtesa të mira. Bukur. Virgjëresha, e bën 3 yje, po lajmet e mira vijnë me afërditën në akrep, kemi një kombinim të bukur projekt. Tesh lajme është të mira për Virgjëreshën, stabilitet në fushën e ndjenjave dhe lidhja e bukur Mërkur në Bricjap me Jupiterin në Dem u jep një stabilitet në jetën personale kësaj jave, në plane, në aftësi krijuese, në udhtime, në kontakte me jashtë ose çështje ligjore. Bukur. Peshoret. Peshorja. Marin. 4 yje, urime është një nga shenjat që do favorizohet në ekonomi. Nëse deri tani në ekonomi peshorja ka pasur luhatje dhe kaluam datën 3 të vështirë, kemi dëgjuar pak përballje, tashmë peshorja fillon dhe avancon shumë bukur, pozitivisht mirë, dhe mendoj që dhe një çështje pronësie ose shtëpie ose toke ose pasurie vihet në ecuri të plot deri në datën 8 ose nga data 8. Akrepët 5 yje. E po tash. Bravo akrepëve. Si kemi nxjerrë të parët, por afërdita u fut në shenjën e tyre, është një afërdit planetit dashurisë, ekonomisë, u jep sharm, u jep mundësi,
jep kontakte, por jep edhe mundësin për të treguar vlera. Jo thjesht të jenë akrep që hajtë po përfitojmë, po arim, po kapim sa të mundemi. E rëndësishme është që akrepi do sfidën, do luftën dhe afërdita është një luftë erotike e bukur për jetën dhe për gjërat bukura. Shkon akrepe, shi gjetarët, dy gjetarët. Kemi pra paskena në dashuri, në punë, këto skandalet erotike marrin dhe japin, kështu që shi gjetarët me kujdes, sepse afërdita në akrep nuk është aq e hapur dhe komode për ta dhe ngelen akoma pak në eshtje në prapasken që nuk është shumë e mirë për natyrën e tyre dhe kujdes borxhet ose detyrimet ekonomike që mund të ketë. Treju je për Britjapi. Është kjo lidhja e bukur e datës 8 që favorizon Britjapët për një punë, për një çështje personale, i vën në program, i fejon, i marton ose nënshkruan një kontratë të mirë. Dhe afatet i kanë deri nga data 10 të paktën të nënshkruajnë diçka të mirë në jetën e tyre ose të bëjnë një punë. Deri të dielën. Deri të dielën. Ujorët. Ujori. Katër yje, fillimi i bukur muaj, sepse do bëjnë karrierë, do bien në sy, do kenë sharm, do bëjnë publicitet, do bëjnë modë, do bëjnë art, do bëjnë shumë gjëra. Dhe afërdita është në zenith të shenjës së tyre, pra në krye. Kjo do të thotë që ndihmohen nga ky planet, bën dhe më të bukur ose më pamjen e jashtme ose merren me gjëra që i vën ata në qendër të vëmendjes dhe stilohen më mirë në këtë periudhë. Dhe peshqit në fundit 3 yje për këtë javë. 3 yje për peshqit, janë një javë vërtet shumë të mirë, mund të merrni edhe më shumë yje, favorizohen në kontakte më jashtë, në dashuri, në marrëdhënie pune, në njëjë të reja dhe në një kontratë shumë të mirë ose alans shumë të mirë pune gjatë kësaj jave. Deri në datën 8 të paktën e kanë të favorizuar. Ky ishte parashikimi për këtë javë nga Meri Sheu, ne do të jemi sërish të anën tjetër. Patjetër. Për të vazhduar me javën e vim. Meri Sheu e gjeni në Facebook, vetëm me Meri Sheu, kurse në Instagram, Meri Sheu pik as. Për gjithë që kërkoni të kontaktoni drejt për drejt me të. Falenderoj shumë. Falenderoj edhe unë. Që jemi të anën e ardhshme, ndërkohë që ne do të shihemi sërish nesër të dashur miq në të njëjtën orë, në të njëjtin ekran si gjithmonë. Falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.